Qa bot, si ka lut, quna, goca, o zama, kishe dal inkubatori dhe do bëjmë sa spinet, sa gjona, po pare se më njës video e boni, subscribe, a dhe, vazhdojmë. Kishe dal, një event, me zama, ky inkubatori ri ishte, se sa palidhje që ishte. Kapi që i kape, që si është, si kuboid, me kartona, në e njështë, me zama, me pas, me dy. Sa për numër. Shire, shire. Budalive, për pa, pa e gjesht. Da ma një për ty në zemë, do bëndë sa spinë e po ma dha. Një, pos ma dha prap një. Zemë, shishi që i kupatori ka dalë më rap shpijet e shire. Zdin ka këta ka me marë. Ti bim një herë, ta përpen një herë së qytit, ose ma ti bim një herë së pin. Hajtë për harë i shala. Na jep në i gjam për zama. Karta kësho. U ma dha i guë për zodit. I bona 17 duke. I kura dhe ca bëdo li që tira. Ti bim prapa për dirë se ta jap. E të sa të më. Se jep e bërë gjallë në botë, u e dha një gurë duke të zama. U bon ty gurë që i tala, ne këshu në duhet e shëllë, si këshu për gamen. A, ti bim dhe herë. Isha Allah jep këse rabë. Ja, a bërë se jep e rabë. Këtë herë za asë i gjemë bëqë. Po do i që. Po këse rabë. Këse rabë dhe jabë, e shofën në zama, e para shikët. Ja, se a frika lomë më rëbërë. U e dha për zotë, e dha një guru, të faljtë zotë, e qa fati për zotë. E mora mëra për shpija zama, shive shive. E mirë, mirë, të shiz din nga këta veshjet këm e marë o zama, si me nomi. Me marë këtë 3 plus njëshna, 2 plus njëshin, këtë 2 plus njëshin si peç, kurse kësi si zebra zama. Këtë 3 plus njëshin me shumë mundësi do marë, së di të shofë. Do pysi her plakon, të shofë qa menimi ka ajo. Asa, sa është në e shqin kubatorin një pa hajtë për e lesht me marrë këshu. Sa për sy e faqër. Kështë e zemra së po di që në marrë. Me marrë këtë si thoni ju. Ta shë e zemra së po di që me marrë, bër kësë nuk. Hajtë për marrë. 3 plus 1 sot. Qa veshë e shruë. Ti bëm një ekwip. U qa loti. Sa ma kapi kapi qik qa veshi. Join the battle. Hopa, një sha. E, një mirë. Be the legend. Këtë skenë me qa kombinu mërë zama. Be the legend. Të falë zotë jo sa ma qa veshi. A dha i këshu kishin talë ca vend të tjera i këte vërdojt që e në tu. E, kjo përdojt për dyna, një duon duke. Nere të këtë kjo pap. Në përëm okej. E, pas alon me kader një është permanent, që do këtë me zama. Ko qërë. Këtë me ta falë të ta kanë futu. Kurse kjo është kartë këshu për këta që duin Grandmaster këtë blalishe. A dhe se që ka shiti kjo. Në të ferë, të ferë, si që a thoti të se më bëshë. Ti marë këtu. Se për që është bëjnë një zote më dhe dinurë. Uj, pau. Te rrasin një këshu të fëqishme, pau. U që i kom bo mërë për shpije, e palosa, ja theva të ujtë. Te nëzë një të fëqishme, asë pas kom asë i këtë. Sa, a dhe shbika kjo mërë bërë? Qa kom nëzë një lavër bërë. Ti hejshim një 15 shpra. Iku. O mon në e zama, dysh. Taj të kena, uj, qa va, ua. Gjitha luft a zama për i këshu. Prap kjo ma. Për i këta shi se s'kom të vogla. Qo është kjo s'ke i bërë. E, mirë, mirë.
Edhe veshit në inkubatorit e marrë në zemë, me të falë sot e shire shire. Edhe, ka ishte video për sot të quna, mos arroni të punin e subscribe bën në gjanë. Edhe, shifën e ditë tjetër.